Titut kryesor të gazetave e martë 25 prill 2017, Gazeta Panorama, lista e përfituesve të përndjekurit 3 muaj afat për trashëgimtarët. Zbardhë negociatat e takimit mes Ramës, Bashës dhe Metës, kushtet për të dërguarin e PPS. Basha kërkon zgjidhje politike, Rama si me ata, si pa ata, ne do votojmë, do fitojmë 18 qershor. Protesta pajtësore, opozita blokon një orë rrugët kombëtare, Basha paralajmërim i parë, nuk ka zgjedhje pa opozitën. Mbledhja e mbyllur me deputetët e PS-s, Ruçi në grupin e PS-s, raundi i tretë i presidentit pa kandidat. Flet ministri Ahmetaj, pse ulim në 6% të vëshëm për turizmin. Arjan Mezini, shenjat e kancerit të mushkrive preken moshat 50-70 vjeç. Poetja e persekutuar Luljeta Leshanaku, dritroi, ka rezikuar për të mëndimuar. Plani logjik që duhet të paraqesi negociatorët sot. Dialog për të mos zgjedhur të nesërmen. Letërsia e gënjeshtërt me kënetën e Maliqit. Gazeta Shekullit të përndjekurit, emrat që marrin parat, dëm shpërblimi 1000 trashëgimtarë që do të përfitojnë këstin e parë dhe të dytë, ndahen 700 milion lek, tabela e plot me përfituesit në gjitha qytetet e vendit. Sot nisin negociatat për zgjidhjen e krizës, misioni ndërkombëtar me Kallister dhe Fleckenstein, takime të ndara me Ramën dhe Bashën, bllokimi i rrugëve, policia kërkon 140 procedime penale, PD nuk do rriqet, qeveri teknike. Opinion, pse më mbërthyen zgjedhjet në Francë? Tatimet, ja kujt i falen gjobat dhe kush penalizohet, udhëzimi i posaçëm për bizneset dhe për kontributet e papaguara për vitet e pensionit, rruga që do ndiqet. Prokuroria kërkohet konfiskimi pasurisë së ish-deputetit Mark Froku. Koncesioni miratohet kompania fituese 100 milion euro në 10 vite për laboratorët. Zgjesimi i kanabisit Xhafa i Letërllallës na tregon policët që shkelin ligjin. Eurosong përfaqësuesja e Gjermanisë turp kush voton për gjeopolitik. Këngëtarja Izabela flet për garën e muzikës dhe prezantimin e Shqipërisë. Pezullohet drejtoresha harruan cigare ndezur, asfiksohen në azil dytë moshuarit. Gazeta Shqiptare ishte përndjekurit 2000 përfituesit, Ministria e Financave trashëgimtare duhet plotësojnë dosjet, detajet. Çadra e lirisë si lëndë kundërveprueuese. Monarkët e rinj të Shqipërisë, amnistia, tatimet, biznesi dhe individ, si të aplikoni për të përfituar faljen. Ja ku duhet bëni kujdes. Protesta e PD-s, Basha, nuk të rriqemi, detajet e tubimit në akset kryesore të vendit, kush mungoi. Rama, në 18 qershor, si me PD-n, si pa atë, ne do të votojmë. Ish pronarët, 24.000 dosje në shqyrtim, përfituesit në gjithë vendin. Negociatori Merkel sot në Tiranë me marrëveshje të shkruar, Meta anullon udhtimin. Zjarr në azilin e Poliçanit vdesin nga asfiksimi dy ngat moshuarit. ATP statusi çdo prone në Fier, Lushnjë dhe Mallakastër. Përmbytyet në Shkodër, lista e 14 me të dëmshpërblyerit. Shqiptarja.com, sot negociatat, bëhe ofron pakt, PD nis mos bindjen civile, Basha kusht të dërguarit të Merkel, dialog vetëm për qeveri teknike, Rama s'ka qeveri teknike, votojmë më 18 qershor. Opozita blokon akset nacionale, ja deputetet që do procedohen penalisht, protestuesit ndalojnë 8 autoambulanca dhe një grua 7 zën, Edi Paloka të sëmurët skenari qeveris. Shkëlzeni kërkon burg për 5 gazetarët e Shqiptarja.com, djali ish kryeministrit Berisha kërkon dëshkimin e gazetarëve nga gjykata e Tiranës, sulmi ndaj medias. Sot ceremonia e restaurimit, zoja e Shkodrës, misteret dhe mrekullita freskut 46 cm të lartë. Tenderet e shëndetësis, kompania me humbje merë koncesionin 100 milion euro. Ekskluzive, Serenisi, Mashkeli, Afatet, prishën kontratat e rrugve. Blokojnë bypasset në Fier dhe Vlorë, shtypi italian kanë mbetur pa rroga 650 punëtor shqiptar. Lista e plot të përndjekurit 380 trashëgimtarët për këstin e radhës. Pse dështoi Luli? Bojkot brenda bojkotit, qytetarët refuzojnë aksionin e Bashës, ndërsa garda e vjetër në PD nuk bashkohet në bllokimin e rrugëve. Çfarë ndodhi 60 minutat e mosbindjes civile të demokratëve? Një bisedë pa botuar mes Kadri Roshit dhe Luftar Pajës. Dy përgjigje që duhet jap shteti i Kosovës, poem për heroin e kombit Lato Braho, testet e vlefshme për dëshmitë në njëjën e gjuhës së huaj. A do të ketë marrëveshje sot tentativë?